Maturan të duhet i kthejnë syt nga bujqësia dhe blektoria, pasi këta sektor duan vazhdimisht karahpune dhe specialiste kualifikuar. Sidomos në kushtet e realitetit shqiptar, ku klima mesdhetare të jep mundësi të mëdha për kultivimin e shumë kulturave bujqësore, orientimi drejt bujqësisë është ai i duhur. Ky ka qenë mesazhi që krerët e drejtorisë rajonale të bujqësisë në qarkun e Durrësit kanë dhënë para qindra maturantëve. Jo më kot, aktiviteti u zhvillua me maturantë dursak për faktin e thjesht sa ta ndodhen në udhkryq për të marrë rrugën e duhur në jetë, dhe bujqësia apo blektoria janë ata sektorë që thithin vazhdimisht kuadra dhe fuqi punëtore. Në takimin ku merrte pjesë edhe ministri i bujqësisë dhe i zhvillimit rural Edmond Panariti, u ndoq me mjaft interes edhe një dokumentar në të cilin ishin përmendur rastet e fermave, kantinave, bagjove apo komplekseve të mëdha bujqësore dhe të agroturizmit, të cilat janë lider të këtyre sektorëve jo vetëm në Durrës, por në mbar vendin. Takimi u mbyll me thirrjen e maturantëve për t'u përveshur punës në bujqësi, thirrje e cila u gëshetua dhe me vargjet e mrekullueshme të poemës Bakti e bujqësi të Naim Frashërit. Shqipërisë, e një gjisa të gjatë, fusha të gjera me dule që i kam dërmonë, ditë e natë, i bregojën, i kuroshën, e një